Emisioni Veting në News 24 ka trajtuar historinë e Sefedin Shefës nga Lushnja, pronën e të cilit e kanë rrëmbyer të tjerë nëpërmjet falsifikimit. Në trualin e ishkë në mas dimrore, si që njihej zona, tani më është ngritur një palat 12 katësh, ju nga pronari trualit, por nga ishkë punojnë si i kine mas Ferit Tabaku, i cili e mori pronën në përmjet një ankandit të zhvilluar në vitin 1993. Pa e marë parasysh dosjen time, duke e adhen objektin kinemat Lushnjës, ndërtimet për rreth, punojësit saj kinemaje Ferit Tabaku, në rrugë të kundra lishme, duke mos pasur asnjë lloj dokumenti, veç pse i kishte lidhje krushqie me kryetarin e bashkisë asaj kohe. Në vitin 1958 deri në vitin 1993, truali i shkinemas ishte i regjistruar në hipotek me emrin e babait të Sefedinit, Sabri Shefa. Sipas denoncuesit, përfituesi i pronës kishte dokumente të falsifikuara për marrjen e shkinemas, pasi ishte ndërtuar mbi ish truallin që i përkiste familjes së tij. Këtë fakt e ka hetuar prekuroria dhe i ka klasifikuar të falsifikuara. Autorizimi shitjes kinemas, kontrata e shitjes kinemas dhe gjendplani i truallit. Njëherë e shkruajnë 341, njëherë 433, njëherë 686. Gjatë verifikimit të dokumentacionit, prokuroria e Lushnjës konstatoi dyherë që aktet e shitbleries dhe të privatizimit ishin falsifikuar. Këtë ka pohuar Veta Sokohe, kreu e Agjencisë Kombëtare të Privatizimit, Zoti Fasli Turku. Edhe vetë Ankandi ka hije të forta dyshimi. Ankandi pretendohet të ketë ndodhur në vitin 1993, por Ministria e Financave ka shpallur në vitin 2008. Në këto kushte të interesuarit, mësojnë se përfituesi paligjshëm Ferit Tabaku në bashkëpunim me ish-drejtorin e Agjencisë Kombëtare të Privatizimit, Dega Lushnje, Fasli Turku, kishin falsifikuar dokumentet e privatizimit. Gjykata e Lushnjës, me vendimin e datës 23/10/2019, mori vendimin për azgjesimin e dokumentave autorizim shitje, kontrat shitje dhe gjend plan. Vendimi cili mori form prerë në datën 7/1/2020. Në momentin që apeli zhbllokoi gjyqin, prokuroria Merita Selimi bëri lëvizjen e radhës në shkelje të ligjit, ku në të njëjtat rrethana në ndim të falsifikatorit Ferit Tabaku, i njoftoi akuzën Sefedin Shefës për veprën penale të falsifikimit. I dënuari Ferit Tabaku bën kallëzim penal në adresën time në 20/1/2020 me pretendimin se dokumenti im është i falsifikuar